demokratike i jep kraje parimore miratimit të projekt ligjit për zgjedhjet e përgjithshme. Ne jemi të vetëdijshëm se ky ligj nuk promovon një reform substanciale zgjedhore çfarë Kosova ka pas nevojë. Pra është fjala për nenin 108B për formulën e ndarjes së ulseve në kuvend. Pra e që në mënyrë tinzore është ndëruar formula për ndarjen e ulseve nga Saint League, siç është aktualisht në Dehond. Dhe ky është kontrabandim. Madje kërkojmë nga kryetari i kuvendit që ti marrë gjitha masat, ka shiksoj, sepse ky është tentim për degradim të kuvendit dhe procedurave të parapara me rregullorën e punës, vetëm e vetëm për t'i akomoduar apetitet e PDK-s dhe LDK-s. Varianti i numërimit ose formula Dehond që njihet ka qenë qysh në komisionin ad hoc. Komisioni ad hoc e ka lënë si variant. Është diskutuar në komision, është në të gjitha korrespondencat që i ka pas komisioni me gjithë anëtarët e komisionit që ju kanë dërguar edhe në mënyrë elektronike edhe në mënyrë fizike dhe është votuar në komision. Kjo është e pavërtetë që ka po deklaruar këtu dhe është një paturpsi e deklarimit tillë e para. Dhe e dyta, sa i përket këtij deklarimi dhe këtij qëndrimi, është fajtore personalisht zonja dhe partia cila e takon pse që 3 javë dit është vënu ligji, sepse ka humb korumin dhe sot jemi 3 javë me vënes. Kjo është pifje, për shkak se ju si LDK e keni bloku procesin e reformës zgjedhore që 3 vite, her për interesat e juja e her për interesat e PDK-s. Dhe kjo është e pavërtet, çka po deklaroni ju, më vjen shumë keq. Sa i përket formulës për ndarjen e ulseve në kuvend, e vetëmja herë kur është diskutu për këtë formulë, ka qenë në një grup punus të mbledhës për të Komisionit për Legislacion. Kishë me qenë nonsens me provu tani me bloku ligjin, ne mendojmë se ligjin duhet të votojmë, ne do të votojmë si grup parlamentar, do të shohim që a mund bëjmë edhe në leximin e dytë, por po duket që Kosova nuk mundet me ndryshu në proces zgjedhor absolutisht as pak me këtë ligj cilin ne si pas gjitha gjose dhe ta kalojmë sot. Edhe njëherë po ju them, është e dhimshme me vërtetu edhe njëherë se praktikisht, kryesisht, po jo vetëm, prej partive në pushtet nuk ka pas kur far vullneti për me ndryshu diçka në njërë thelpsore këtë projektit.